Kryetari Partisë Republikane Fatmir Mediu, në takimin me strukturat e kësaj partie në qytetin e Durrësit, theksoi se viti 2021 është më I rëndësishmi I jetik për vendin. Shqiptarët e kanë vetdijen se zgjedhjet e 24 prillit kanë rëndësi kombëtare, tha ai. Është shumë e rëndësishme, theksoi Mediu, të përcaktohen kandidaturat më të mira për qarkun e Durrësit. Rama ka shkatëruar çdo institucion që garanton demokracinë dhe rrugën europiane, u shprendër të tjera Mediu. Ai e ka cilësuar si mjaftë rëndësishëm bashkimin e opozitës në këtë zgjedhje, duke e cilësuar si një detyrim edhe ndaj qytetarëve. Opozita shqiptare duhet vinë radhë parë në një marrëdhënie të re me shqiptarët. Në një marrëdhënie për të bashkuar shqiptarët, për të bashkuar veten. Mënyra për të bashkuar shqiptarët është për të krijuar ide të qarta dhe qëndrime të qarta se çfarë duhet bëjmë dhe si duhet ta ndryshojmë këtë realitet. Duke u nisur nga eksperiencat e vjetra pozitive, por duke ndërtuar dhe marrëdhënie të reja. Gjën e parë që ka nevojë opozita, më tepër se të bashkohet me një apo me dy koalicione, është të krijojë një marrëdhënie të qëndrueshme politike me qytetarët, nëpërmjet një kontrate të qartë politike dhe një kontrate morale që përcakton detyrimet tona si politikanë përballë qytetarëve shqiptar për të realizuar të gjitha ato që janë detyrimi ynë qarshi qytetarëve.